Si duhet të jetë veshja e një muslimane, pa në qofse mam fund dhe bluz, apo duhet pa tjetër të ketë hijab, pa tjetër duhet të ketë gjilbab. Gjilbabi është një manto, një pardesy, një palto, e cila vishet mbi fundin, mbi bluzën, mbi këto gjërat, edhe femra shfaqet thjesht me një robë poshtë, edhe me shamin mbi kokë, e cila derdhet mbi gjoks. Jo që futet brenda paltos ose brenda bluzës.